barazimi i marrë në ndeshjen e parë të luajtur në Zagreb ndaj Dinamos ishte një rezultat pozitiv për Skënderbeun. Goli i shënuar i jep shpresë ekipit për të bërë më të mirën edhe në Elbasan Arena. Për këtë trajneri Ilir Daja ka kërkuar përqendrim nga lojtarët e tij dhe një paraqitje si në pjesën e parë të takimit të luajtur në Zagreb. Ilir Daja vazhdon të ndjejë keqardhje për mënyrën se si korçarëve i iku fitoria nga Duart në minutën e fundit shtesë në Kroaci, pasi duhet të kishin administruar më mirë situatën në minutat e fundit të takimit. Nëse do na thonin që nëse ishte një rezultat pozitiv që mund mendonim, sigurisht që mund të ishte në mendjen tonë, por sigurisht që e mendonim shumë vështirë, për vetë faktin që përballë kemi një ekip që të paktën në 7 edicionet e fundit ka qenë pjesëmarrës rregullisht qoftë në grupet e Champions League-s apo ato të Europa League-s, për të vazhduar më tepër sa me cilësinë e kundërshtarit. Por me atë që ekipi shprehu sidomos pjesën e parë, mendoj që na erdhi shumë keq për atë gol psuar në minutat e fundit. Megjithatë, mendoj që është një rezultat pozitiv edhe rezultati 1-1 në fushën e vështirë të Dinamo Zagrebit. Unë do të thoja që filloi në një vazhdimsi më parë se sa asaj minute. Duhet bënim që të administronim më shumë topin, atë që bën pjesën e parë, mos i lenim kundërshtarit aq shumë iniciativë, sepse siç dihet ai që ka administrimin e topit, ai ka dhe iniciativën e lojës, drejton dhe lojën. Duhet të silleshim në ato minuta shtesë pak më eficient për sa i përket po prap mbajtjes së topit, sepse në minutën 93 kemi marrë një korne që mund të vononim lojën, sepse kishim 4 veta mbrapa për të menaxhuar këtë lloj situate. Megjithatë, lodhja dhe presioni i kundërshtarit në minutat e fundit bën atë që edhe mendimin e arbitrit të rezultatit shkonte drejt barazimit. Kjo është një sinjal që neve e dim, po që duhet ta praktikojmë në lojë, që loja mbaron me rënien e birbilit të arbitrit dhe jo duke paramenduar të mbaruar lojën. Ne duhet jemi me këmbë tokë, kemi marrë një rezultat pozitiv, janë dy tablo, një tablo që fletë totalisht për pjesa e parë për neve, dhe një tablo e dytë që iniciativën e mori kundërshtari, që do të thotë ne duhet jemi me këmbë tokë, kemi bërë shumë mirë në ndeshjen e parë, edhe për sa i përket rezultatit, por që duhet të futemi në Elbasan duke menduar që rezultati nuk është 1-1, po 0-0, dhe duhet jemi të përqendruar që nga fillimi deri në fund fare nëse duam që të jemi ne ato që të vazhdojmë më tej. Gjithsesi, ndeshja e kthimit mbetet një përballje e vështirë për t'u kaluar dhe kjo dihet tashmë pasi Dinamo është një emër i madh i futbollit, por motivimi në radhë të Skënderbeut është i madh për të kaluar më tej në fazën e grupeve të Europa Ligës, çka do të ishte një arritje tjetër historike për ekipin korçar.